Një dit pas votimeve, gjendja në rrugët e Tiranës duket mjaft e qetë. Njerëzit kanë mbushur rrugët dhe kanë filluar punën e tyre normalisht si ditët e tjera. Edhe trafiku i makinave është shumë i madh në Tiranë, siç ndodh rëndom ditëve të ëna. Forcat e policisë që lëvizin nëpër qytet janë më të pakta se ditën e djeshme, dhe në Ministrinë e Rendit gjithashtu duket qetësi e plotë.